Po na 30 vjet mar, 30 vjet ky popull i shkret, vetëm marrinat e tyre po njihen. Po kush po na qe hallë ne, e kit kanë hallë. Sa ata si janë nis, i shola shkojnë. Për popullin e thjesht kush do të menoj? Je kit kanë hallë. Ata kanë hallë, kam thoni se që ata kanë hallë, në shtunë pasuri që kanë bu. Se nuk e kanë hallën, unë se besoj se kanë, unë për vjedhje të ku jam, unë se di as ke kam deputet, unë se di as ke kam krye plak, unë se di as ke kam plak lagjë, ashtë të polis lagjët, pra si të me më shërbyje mua, kur nuk e di se kush më shërbet. Unë kam krye shkollën me pena veta, edhe jam po puna, ko do lini? Unë t'i kalzej me emën e me ndiemën e me gjukate, me gjitha, si kam njës të mi, si ka marrë diplomen me pena veta. Edhe sët nuk gje e punë shkodër. Kja është fatë kejësia më mëllë, edhe do shkojnë një shtetit me la plaka plesh. Pra, agjina për këtë rini, pra, e kje duhet me shërbyje për popë, njëse që po fitan Edi Roma, që po fitan Sola. Ata janë ka fitojnë barbën tënë, janë ka nashke, hi e pindin fëllë të kombe, janë ka dalin me media, se që kanë vjo, që kanë bo, përës ishtë njën bërë. Ti në qënë se merë, një qënë, ti njënë të janë ka të akuzojnë, ty si gazetarë, janë ka të zojnë se nuk bënë këtë tim. Për shemë dhe për hatër nuk të lonë atë. Po e si ka vijët tonë pasurinë e Shqipërisë se ka hithë e në komë, si do t'ja bojmë na? Në vesh ne ishim 30 vjetë, edhe në 30 vjetë porrim ty një marinat e të në porrim për njështë si në kolonë zuti. E gupte, mirë zonjë.